Ndërkohë unë do të fak dua t'ju pyes, nëse juve do të kishit mundemi atë ekskluzivitetin atë vendimarrjen për të zgjedhur trajnerin e ri të kombëtares. A do t'i besoni dikujt që nuk ka shumë eksperiencë, në total afro 3 vjet ka drejtuar, ka qenë kryet e një skuadre. A do t'ishte idenë për ju që të merret edhe me një kombëtare që ka një grup shumë të mirë dhe synon që të bëj mirë në Europianin e 2024? Për qenë konsidë të thoja që punët e ekipit trajnerit e ekipit kombëtarës është ndryshe specifike nga një trajneri klubit dhe është ndryshe kur i beson një trajneri tri një ekip klubi që merret për ditë dhe sërbit për ditë dhe ndryshe po ti besosh një ekip kombëtar që duhet më tepër të seleksioner, duhet të mbledhë lojtarët, ti menaxhoj, ti ndjeki dhe të bëj edhe rezultate. Kështu që eksperienca është shumë e rëndësishme për një trajner kombëtar dhe me qenë direkt për të bërë një pyetje sot do të thoya që nuk më duket zgjidhja e dur, se nuk do t'i besoja një trajner që nuk ka eksperiencën e dur për drejtuar një ekip kombëtar. Në fakt duam ishim dhe duke ndjekur pak çastin e parë dhe përballje që ka kombëtaria shqiptare drejt rrugës pra në Evropian e nisim me Polonin nëse zgaboj në muajin mars. Reja në deklaratën e tij po onte se me Polonin e shite si kundërshtar pa mundur, ndërkohë si pas ti synonin vendin e dytë duke në poshtur Çekin. Pse kaq frikë ne nga ana e Polonisë? Po, duke ditur, duke njohur dhe organikën e lojtarëve të Polonisë dhe një Polonia që është ekip që ka është kualifikuar shpesh qoftë në Europiane po dhe në botërore, duke pasur një nga lojtarët më të mirë në dispozicion si Lewandowski, po dhe lojtarët që luajnë në nivele të larta si në kampionatin anglez apo italian. Pra themi që nga vlera e lojtarëve, kështu bëhen ato matjet për tu ballafaquar dhe normal që Polonia vlerësohet përpara nesh, ku ato para nesh në përpara në renditjen e FIFA-s. Renditën botërore. Renditën e FIFA-s. Po. Dhe para garës, normal që të kuatohet para nesh, por futbolli ka ato bukurinë vetë, pra nesh i bukur, ka të papritur edhe ti, dhe edhe neve tani nuk kemi kontare vogël, duhet edhe ne të organizojmë mirë grupin, të mbledhim lojtarët që kemi më në formë dhe që janë më aktivit, që kanë minuta më shumë në këmbë, dhe ne mund të bëjmë një skuadër që mund të konkuroj pa frikë, qoftë Polonin, qoftë skuadra të tjera të nivelit më të lartë, por gjithmonë duhet jemi me këmbë tokë dhe t'i marrim më të mirën lojtarëve që kemi në dispozicion.